Zoti Peka, një qëndrim tuaj për sa i përket projektit kryeministrit Rama për të krijuar një shtet bektashi brenda shtetit. Është projekti Ramës, nuk është projekti shqiptarëve. Dhe shkon kundër gjithçkaje çfarë ne si shqiptar përfaqësojmë. Edhe si komsi, edhe si etni, edhe si komunitete fetare, edhe si model i bashkëjetesës dhe harmonisë ndërfetare. Ky nuk është një projekt i shqiptarëve, ky është një projekt i Edi Ramës. Me sa kam parë më rezulton që asi Parti Socialiste nuk është, sepse nuk kam parë dikë nga Partia Socialiste që dali në mështetje apo ta kundështoj. Do të presim më tepër se çfarë kanë mend Rama. U dukë si shashk në filim, por me sa shofim ka një koordinim të shkëllqyrë, sepse vetëm një dy ditë për para se të fliste në asamblejnë e përgjishme të OKB-s, a edhe New York Times ishte i pari që dha një lajmë të tilë, që duket ishte një plan i mirë menduar i Zotit Rama për ta hapur si temë për para se të shkonte në si tem në fakt në opinionin ndërkombëtar, për para se të shkonte në OKB dhe ta prezentonte si projekt për para leadershipit të 206 vendeve të botës. Ajo çfarë vret pikës pari është që Rama e trajton si bashk bisedim me ndërkombëtarët dhe jo bashk bisedim ndër shqiptarë. Kjo është një qështje e mirëfilti shqiptare dhe shiko që Rama edhe në komunikimin e parë me media, por edhe në komunikimin e dytë në OKB, pra është forumi më i lartë botëror, është gjetur si moment për ta prezentuar, e prezenton si bashkëbisedim të tij ose si projekt të tij ndërkombëtarve, ndërkohë që për shqiptarët as nuk është konsultuar, as nuk i ka thritur në konsult. Kujtojmë që në propagandën e qeverisë ka edhe një website për bashkëbisedim me qytetarët, për çdo nismë ligjore nga më të pak rëndësishmet që merren. Tani ka hapur edhe një deputeti im që prezenton publikut, ndërkohë që kjo që është çështje më madhore, më delikate, që nga ndoshta jo vetëm që nga shpallja e pavarësisë, por që nga periudha e lindjes së dhe kongresit kuvendit të lidhjes së Prizrenit, kjo është çështje më delikate që është ngritur ndonjëherë dhe Edi Rama nuk dënjon ta trajtoj ndër shqiptar, po. Që do thotë që për atë opinioni i publik shqiptar nuk ka farë rëndësi. Pra e thënë kështu, duket se pengesën kryesore, Zoti Rama e shet ndërkombëtarët, nëpërmjet kësaj forme, nëpërmjet këtij komunikimi kërkon lejen aty. Jo, nuk është pengesa, jo e patë edhe ke njoftimi i ambasadës së Bashkimit Evropian, të cilët ishin neutral dhe nuk pranuan të shprehen. Savoj Lançova, po. Ajo çfarë po bën ai është që nëpërmjet prezantimit ndërkombëtar do ta imponoj tek publiku shqiptar. Pra do ta sjell nga jashtë dhe jo ta iniciojë si ide për debat të brendshëm. Që do të thotë që ai e ka ndarë në kokën e vet, në mendjen e vet që do ta bëj këtë gjë, por do ta ketë të qartë që e para një herë duhet që Partia Socialiste ta ndalojë. Në mos e ndalohet Partia Socialiste, shqiptarët do e ndalojnë edhe atë, edhe Partinë Socialiste. E kuptova. Edhe diçka, një detaj. Mendon se është një projekt i sugjeruar nga komuniteti Bektashi apo nga kryeministri Rama? Nuk ka lidhje me komunitetin e, shikoj të ta kuptojmë qartë. Kjo nuk ka lidhje me komunitetin e Bektashi. Sot ai kishte postuar në Twitterin e tij një foto të kopërtinës së librit Robert Elsie mbi bektashizmin shqiptar. Unë kam lexuar atë libër. Është një libër i mrekullueshëm, por në atë libër nuk ka asnjë faqe, asnjë rresht, asnjë fjalë dhe asnjë gërm që të bën të mendosh për skenar të tillë apo për nevojë për skenar të tillë. Zoti Rama, përpara se të nxjerrë këtë libër dhe përpara se të lexojë këtë libër,
bën mirë të lexoj vjeshtën e Adjergj Fishtës Gomari Babatasit. E kuptova. Daci, një qëndrim tëndin, shpesher hiqet paralele në këto ditë në panele televizive midis shtetit Bektashi, projektit për atë kryeministrit Rama me Vatikanin. Gjen ura të përbashkëta, kanë lidhje këto të dyja me njëra tjetrën?